Nën Tereze në mbajnë gjatë gjithë kohës në shtëpi. Respekti dhe dashuria e familjes Hasanaj për shqiptaren Gongje Bojagjiu u shtua edhe më të premten kur u mor vesh se kjo e fundit do të shpallet shenjtore. I zoti i shtëpisë po thotë se është kënaqësi e madhe që tash tutje lutje do të mund t'i bëjë një të shenjtë shqiptar. Dëshirojmë ja drejtu lutjet Hasanaj, ne do që të jetë ajo ndërmjetësues që jon ai ndërmjetësi jon mes neve dhe të madhe Zot. E më i vogli i Hasanajve është edhe me entuziast. Në Vatikan e lut. Si do që të jetë, për Petritin shëntrimi Nobelisës shqiptare ka një domethënie edhe më të madhe. Nën Tereza është shqiptare, do të në aspektin kombëtar, gëzimi ishte jashtëzakonshëm për shkak se një shqiptare po arrin epitetin e të qenit e shejtrune, ishte vërtet një lajm jashtëzakonshëm, një lajm gëzimi. Ndryshe prej kryefamiljarit të familjes Hasanaj, dikush tjetër kujtimet për Gongje Bojagjiun i ka ende të freskëta. Ti kuzhinieri i Zotit tash po thua se do të ishe shajt, po të ishe me mua ose afër meje. Ishte një kështu bisedë. Ai bile po konsideron se vendimi i Papa Franciskut për ta shpallur Bojagjiun shenjtore është dhurata më madhe që u bë shqiptarve për festat e fundvitit. Këtë moment jo fort të favorshëm për popullin shqiptar, si në Shqipëri, si në Kosovë, si në diaspor, në vjen një dhuratë e këshëndellave dhe vitit të ri. Ai bile kujtoi edhe mrekullin që asiguroi shëntrimi Nobelistës. Kur një 35 vjeçar me priardhje brazilian dhe ishte në kom të plot dhe nuk dihej se edhe sa do të mbjetonte. Kur u ktheu mjeku për ta marrë rishtas dhe për ta quar në sall, e gjeti të ulur dhe me vetë dije të plot dhe dhe pse jam këto. Shëndrimi në Terezës pritet të bëhet në fillim të shtatorit të 2016-ës, 12 vjet pas lumturimit të saj. E ky akt e bën obligative meshën për të në të gjitha kishat e katedralet katolike në ditën kur ajo shpallet të shejtë.